Prej vitësh, telat dhe kablot elektrik vazhdojnë të jenë problem shqetësues për banorët e fshatit Kuç të njësisë administrative Gurizi. E nga ana tjetër, OSHE nuk merr asnjë plan për sistemimin e tyre. Kablot dhe shtyllat elektrike vazhdojnë të jenë një kërcënim serioz për 500 banorët e fshatit Kuç. Edhe pse problematika e kabllove elektrike është ngritur si shqetësim në kronikat e TV1 Channel, në terren kanë munguar ndërhyrjet nga OSHE dhe OST si institucione përgjegjëse për këtë problematik. Në terren vihet re se telat elektrik janë të degraduar, ndërsa shtyllat e thyera janë kthyer në armikun kryesor të banorëve të zonës. Me shqetësuese situata bëhet për fëmijët, të cilët kalojnë dhe luajnë çdo ditë pranë këtij rreziku, ndërkohë që askush nuk merr masa konkrete. Edhe pse në këtë zonë jetojnë rreth 500 banorë ndër vite, problemi kryesor i tyre ka qenë furnizimi i dobët dhe me shkëputje energjisë elektrike. OSHE, si përgjegjëse kryesore për këtë problem, duhet të ndërhyjë sa më parë përpara se të ndodhë ndonjë fatkeqësi në këtë zonë, pasi shtyllat e thyera dhe telat e dëmtuar përbën një kërcënim serioz për banorët e kësaj zone.